kemi apo nuk kemi të drejtë me 43 në shkrimet firme se ose jashtëzakonshme mbrana ditës. Lutem po pres kolegun. Kryeministri, presidenti, 40 deputet kanë të drejtë me thirrje ose jashtëzakonshme kur do që javë merr. Pekresht, u kryt javën duhet. Por, vesh një sekund. Mos harro. Mos harro ne jemi të fol për një temë kushtetuese. Dhe tash ti më thon ti pse deputetët jashtë po bëhen pjesë e kësaj? Harrojeni që na bëmi pjesë aventurave që uja. Harrojeni, vetë një sekund, vetë një sekund. Jam të mbuluar, një shqirisht dhe proceduralisht, përfundoja përdo. O shështje, kushtetu se kjo tematika e gjukatës. Ne kemi mujtë me themelu gjukatë speciale, kur do që kemi dasht, kur do që kemi dasht, me kryu kemi mujtë gjukatë vendore. S'kemi dasht, s'kemi dasht. Dhe ta është një adim sa kjo punë. Kjo është punë një agende, shumë mirë të organizuar për dikuj, këta ndoshta s'po e morën vesh, e morën vesh pak më vonë, po janë pjesë asaj agjende. I ka shtyt dikush dhe thash mëse ne e shohim. Unë nuk e di asnjë çka po thot presidenti Thaçi për këtë punë. Po ndërkombëtarët në fillim na kanë bastonë që vizat ja vhekun edhe kështu, po tash s'bonin kur çoj. E çfarë po dënmi shantazhu tash ata?